Mirë mëngjes, jemi për sërish së bashku për të ndarë informacionet e këti mëngjesi. Filimisht në përmjet titujve në faqet e para të gazetave të përdiqme që kanë mbritur në studion ton dhe më pas në përmjet telefonit ton të përbashkët, juftoj të sjellim këtu informacionet më të freshta dhe ato që gjykojmë të rëndësishme nga realitetet tona të përdiqme. Gazeta Panorama sjell titujt të zyrtarit Departamentit Amerikan të Shtetit, NEFIU, gjyqësor të pavarur dhe ndëshkim korrupsionit. Mbështetja. Richard Nephew, koordinatori i Departamentit të Shtetit të Shteteve Bashkuara të Amerikës për antikorrupsionin global, zhvilloi dje një vizitë zyrtare në Shqipëri për të konfirmuar mbështetjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në luftën ndaj korrupsionit. Gjatë qëndrimit në Shqipëri, ai takoi drejtues të sistemit të drejtësisë dhe shoqërisë civile shqiptare, si dhe zyrtar publik. Gjatë takimit me kreun e strukturës posaçme antikorrupsion Altin Dumanin, u theksua përpjekja për forcimin e pavarësisë së gjyqësorit dhe lufta kundër korrupsionit. Nga Alastair King Smith, ambasadori i Britanisë së Madhe në Shqipëri, botohet shkrimi Sfida më e madhe e Shqipërisë. Në këtë shkrim, ndër të tjera thuhet, duhet ju falenderoj për çfarë kemi arritur së bashku për ta ndryshuar këtë në mënyrë që këtë vit të festojmë lidhjet pozitive dhe në rritje mes popujve dhe vendeve tanë. Turizmi nga Mbretëria e Bashkuar po dyfishohet. Ne mund të arrijmë thuajse gjysmë milion vizitor britanik deri në fund të këtij viti dhe nuk kemi habitur. Ky vend ka peizazhe dhe natyrë kaq të veçantë dhe njerëz kaq të ngrohtë dhe mikpritës në të gjithë vendin. Shkruan ambasadori britanik dhe nënvizon. Ndërsa gjithashtu ekzistojnë shumë kërcënime të jashtme, sfida më e madhe e Shqipërisë ndërsa vazhdon në rrugën e saj euroatlantike, me shumë gjasa vjen së brendshmi. Në vitet e ardhshme, Shqipëria do të përmbush potencialin e saj të plot, vetëm nëse ju merrni pjesë në një përpjekje të përbashkët për të çrënjosur korrupsionin, për të forcuar institucionet tuaja demokratike dhe për të nxjerrë kriminalët para ligjit, shkruan Alastair King Smith në faqet e gazetës Panorama. Palluku më tha mos më hajde më këtu se do të sjell policinë. Si ju refuzua Mahmud e Premçit e drejta për legalizimin e banesës. Emisioni Vetting, siguria në punë, 5 punëtor humbën jetën vetëm në maj. Inspektorati Shtetror i Punës dhe Sigurimeve Shoqërore, numri më i lartë i aksidenteve me vdekje në sektorin e ndërtimit. Unaza e madhe, denoncimi i grupimit të Bashës, për 6 vite u ndërtuan 300 metra rrugë, do të qojmë në strukturën e posaçme antikorupcion. Demokratët Euroatlantik, Unaza, viktime korupcionit të ministres Balluku dhe autoritetit rrugor shqiptar. Nga profesor dr. Edmond Panariti, bëtoj shkrimi kërcënimi shëndetësori Shqipëris nga rëshqitja drejt një klime tropikale. Në këtë shkrim, ndër të tjera nënvizohet. Në blektori dhe bujësi, gjendja është dhe më dramatike. Sëmundja gjuhës blu preku baktite imta me dëmet të mëdha. Hordhit e karkalecave marokene po shkretojnë të mbjellët dhe mjaft sëmundje të bimve karakteristike të brezit tropikal po kërcënojnë bimësin tonë. Kontrolli dhe parandalimi këtyre sëmundjeve dhe veçanërisht insekteve bartës të tyre është emergjencë dhe domosdoshmëri kombëtare. Situatën duhet ta marrin në dorë profesionistët dhe institucionet e specializuara sa nuk është vonë, shkruan profesor dr. Edmond Panariti, ish ministri i bujqësisë. Nga Hyqmet Zane, bëtoj shkrimi turizmi malor i munguar i shpatit Elbasan, Gjinari dhe Zavalina dhe në mes Bukaniku, si burim turistik nga Zoti i keq menaxhuar nga qeverisja e Rilindjes. Në këtë shkrim, Hyqmet Zane sjell një thënie të ish kryebashkiakut të Elbasanit i mirënjohuri Engjël Dakli, edhe deputet edhe ministër edhe kryebashkiak, si një intelektual i vërtet që ishte shprehej shpesh në lidhje me punët. Kush do bën punën, kush nuk do, vetëm thot fjalë pa fund se punë nuk bën. Ka Kemal Çeku bëtohet shkrimi fajtorët e pafaj të PISA 2022. Nuk ka si të mos ketë dështim në një vend që është kthyer në një mishmash eksperimentesh në kurrizë të arsimit. Nuk ka si të mos ketë fitore në thonjza kur dhe libri shkollor është kthyer në biznes. Biznes ku fitojnë matrapazët që i luajnë rrotën qeverisjes dhe humbe ardhmja e një kombi, shkruan Kemal Çeku në faqet e gazetës Panorama. Në faqen e parë të kësaj gazete vijojnë titujt e tjerë: Zbardhet vendimi, kredi të buta për 8 profesione në administratë, si do përzgjidhen fituesit.
Pronat e konfiskuara, formulari për pronarët, si përfitohet kompensimi. Një dosje si titujt në qoftë për nesër, vdesim sot, o flamur, o vdekje. Të predikojmë një gjunë Shqipe, se Zotin anë i gjone dhe Shqip, thirja e dom një kolkaqorit në vitin 1912. Nga Sej Doharka, novella jeta ime e Qehovit si një këngë kushtua liris dhe drejtsis shëqërore. Titujt e faqe së parë të gazetës Panorama. Gazeta Telegraf, a është drejt se vetëm politikan Hajdu dhe Brasës duhet të shijojnë jetën? Analizë nga kino regjizori Mark Popolaj. Politika shqiptare po në dhunon me padrejtësi, ku në foltoren e kuvendit janë ullur tradhtarët, që para në konsiderojnë freskinë e demokracisë elitare, kurse populli shef varfërinë që ka trokitur në çdo derë. Në Shqipëri, fjala e lirë mohohet, të rinë kanë marrë rrugën e aratisë dhe shteti ligjor nuk ekziston. Zhvillimi arti dhe figurat e kombit kanë mbetur në hije nga politika depresive që shërben vetëm për t'i treguar ndërkombëtarve servilizëm permanent. Gjykatat bien në rrjetën e tenderave, vulosin 110 milion. Tundimi për të firmosur tendera miliona lek ka infektuar edhe dikasterin e drejtësisë, që ka në dorë dosjet abuzive të zyrtarve. Gjykata e Tiranës, kushtetuesja dhe gjykata e lartë shpenzojnë mbi 110 milion lek për mobilje zyrës, kondicionim, sigurim makinash dhe arredim ambientesh. Ndërkohë, qytetarët zvariten me vite dyerve të gjykatave. Ja situata e pas reformës të drejtësi dhe kolapsi vizual i malit me dosje në Tiranë, Durrës, Elbasan, Vlorë dhe Shkodër. Kryeministri Rama, projekti i përfundimit të 55% të punimeve për urat mbi lumin e Tiranës, shkurton distancat dhe do reduktoj trafikun. Ambasadori i Bashkimit Evropian Gonzato, Shqipëria zonë me rrezik të lartë për pastrimin e parave dhe financimin e terrorizmit, vije në rrezik fondet. Raporti Transparency International rrëzon vettingun. Vendimet për shkarkimet e gjyqtarëve ishin arbitrare, la pas shumë probleme në sistemin e drejtësisë. Koncesionet në errësirë, qeveria mban të fshehtë ecurinë e partneriteteve publike-private që po gllabërojnë miliona euro nga xhepat e taksapaguesve. Raporti viti 2023 nuk jep asnjë të dhënë për kontratat e firmosura për inceneratorët, rrugët dhe portet. Speciale, Kim Mehmeti, idiotët e dobishëm të copëzimit të rinisë tonë. Gëzim lojdia, të fshetët e bunkerve në jug, zbuluar nga arkeologët. Vaj fuqiplot i karafilit, përdorimet dhe vlerat për organizmin. Kampionati Europiani Notit, Shqipria thyen rekorde kombëtare me notarët e rinjë kuqezi. Fletë presidenti Federatës Shqiptare të Notit, Agim Qiraku. Kemi notar dinjitoz, po në nderoj në kampionatin në Beograd, trajnjerët Fetishaj dhe Cana. Gara, mundësia për Paris 2024, ja kus janë rekordmenët e Notit. Në brëndësit gazetës Telegraf, sot është suplementi Pena Shqiptare. Në këtë suplement, një numër i madh autorës botojnë krijimet e tyre. Diana Gëlçi, poezi të shkruara në liri. Muarema Bazej, koha të ndjekim pikat e vendosura nga e Qerem Qabej. Kosta Nake, romani Anjeza nuk u zgjua i preç zogaj. Anisa Markarian, Armenia me sy të trisht. Ilmi Qazimi, dashuria për dhe frika prej. Timo Floko, gjumi është vdekje. Agim Bajrami, një zog në tavolinën time. Vangjur Saro, vala dhe bregu. Mimoza Qobo, lotin e dhimbjes mbaj në cepat e syve. Vaso Papaj, Joniane, Lulzime Malej, Gjaketa, Namik Selmani, Lejleket e Strugës, Panajot Boli, Nuk e di çfarë kam moti, Elpiola Luka, Paradigmë ndjenjash. Poezi dhe tregime vin nga Miltjad Davidi, Shpirti me kostum, Martin Sukala, Ti je vetvetja, Zia Qela, Theodori Proko, Si lule kujtimi, Mial Basheu, prap, janë titujt që vin në faqen e parë të gazetës Telegraf. Gazeta Fjala, politika injoron diasporën, kursimet ja duan, votën nuk ja duan. Grupit të dialogut për i përfundon afati për të sjellë në trajtën përfundimtare projekt ligjin për ndryshimet në kodin elektoral. Pavarësisht përpjekjeve të vazhdueshme për të përmirësuar dhe modernizuar sistemi zgjedhor, ekziston një rrezik real që diaspora mund të mos ketë mundësinë të votojë në zgjedhjet e vitit 2025.
Opozita, ish kryetari i Partisë Demokratike largohet nga grupi parlamentar i Berishës. Engelej Dalibeaj do të largohet nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike, pasi kjo e fundit tashmë zyrtarisht drejtohet nga ish kryeministri Sali Berisha, pas vendimit të gjykatës së apelit. Në një reagim, Alibeaj nuk beson më tek leadershipi Berisha. Nga Leonard Veizi botohet editoriali Romantizmi rrugor, precedent me tabela semafor të mbuluar nga gjethet e pemve. Në këtë shkrim, ndër të tjera nënvizohet. Në tërsin ton, ne si shtet vuajm thellësisht nga sinjalistika rrugore. Udhkryqet e paqarta dhe sinjalet e ndruara pa rregull e bëjnë rrugëtimin udhët e Shqipërisë shumë të vështirë dhe të pasigurt. Tabelat e shenjave rrugore shpesh nuk janë të qarta, të vendosura sakt ose mungojnë fare. Kjo i lë drejtuesit automjeteve në pozitë vështirë, duke i detyruar të bëjnë vlerësime të shpejta dhe të pasigurta. Nga Simon Tisdall botohet opinioni Putin e Kim, një çift i çuditshëm me një mision të dyfisht, çimentimin e rendit të ri botëror. Aplikacionet e takimeve pushtuan jetën time, i lash ato dhe mësova të jetoj qastin, është një shkrim në brëndësitë të gazetës Fjala. Në brëndësitë të kësaj gazetës, suplementi Trendi, si ti trajtojmë problemet kryesore në familje. Për të qenë të lumtur, duhet të mësojmë të injorojmë shumë njerëz, janë tituj të faqes së parë të gazetës Fjala. Gazeta Dita, Halucinanti, është titulli një shkrimi nga Bedri Islami. Gazi në versionin kryeministër dhe autokracia në opozit, që është më e rëndë se autokracia e pushtetit. Shembja e pushtetit të Berishës brenda opozitës do të mund të ishte lajm i mirë, ashtu si do të ishte dhe largimi i gjithfar hienës që sulen pas ti, duke menduar se janë copat e fundit të pushtetit të një njeriu të vetëm. Në këtë shkrim, ndër të tjera nënvizohet. Spostimi i rolit të Berishës do të ishte lajm i mirë, por patronazhisti Bardhi është po një lloj lajmi keq, në mos dhe më i hidhur. E gjithë loja deri tanishme e tij, me largime, mallkime, linçime politike, luftë me Shkopinj, sulme mbi Taraz, blindim të dyerve të Selis, rikthim, pazare, mohim dhe pohim, lartësim të Bashës dhe mallkim të tij, mallkim të Berishës dhe lartësim të tij, të gjitha sollën në politikën shqiptare figurën e pështirë të kamelonizmit politik, aq i pështirë në jetën normale. Në faqen e parë të gazetës Dita vijojnë në titujt e tjerë, çfarë do të thotë dalja e Enkelej Dalibeajt nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike? Gjesti dhe analiza. Berisha zyrtarisht mbush 6 muaj që nuk merr pjesë në kuvend me 21 qershor dhe duhet i digjet mandati. Po pse po përtypen për këtë temë socialistët? Proces verbali sekret, debatet me Sarianit Çelës dhe Kadriazbiut në sallën e gjyqit, arkivat, ke djegur dy fshatra të Dibrës, replikat mes kreut të gjykatës dhe ish-ministrit për ngjarjet e luftës, kush e doji fshatin Sin dhe çfarë ndodhi me fush Shalin. Ish presidenti, loj apo reale, Ilir Meta njofton zyrtarisht divorcin nga Monika Kryemadhi, kërkesa është depozituar dorazi në sekretarinë e dhomës civile në gjykatën e Tiranës. Projekti inovativ, struktura e posaçme antikorrupsion, zbulon lidhjen e ministrit me afera. Euro 2024, shanset për kualifikim pas fitores së Spanjës. Bruksel, Kurti dhe Vučić takim javën tjetër. Rubrika e shëndetit, këshillat për të ruajtur nga dhimbet e trupit. Duke skanuar barkodin në faqen e parë të gazetës Dita, mund të lexoni shqiptarët që bën Greqin sipas Aristid Kolës. Këto janë të gjithë titujt e faqes së parë të gazetës Dita. Gazeta Sot, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe struktura e posaçme antikorrupsion, mesazh kërcënues politikës shqiptare për ditët e zeza që po trokasin. Altin Dumani dhe prokurorët i tregojnë zyrtarit të lartë të Departamentit Amerikan të Shtetit dosjet e korrupsionit që kanë mbushur zyrat e prokurorisë së posaçme. Amerikanët duan kokat e të paprekshmëve. Brizita Gjikondi zbar prapa skenat e forta. Ja skema që po përdori Ilir Meta për të shpëtuar nga arrestimi i strukturës posaçme antikorrupsion, njësoj si që hodhi paq me video e dritatën priftit. Trondit juristi Romeo Kara. Operacioni Metamorfoza është bërë posaçërisht nga struktura e posaçme antikorrupsion për të shkuar te Ilir Meta.
Shumë shpejt do të kemi komunikim akuze. Ja pse ish presidentit janë mbyllur dyert e azilit. Do ta sjellin si pako postale në Shqipëri, nëse tenton të aratiset në Zvicër, Dubai apo Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Lëvizje në qeverinë e Edi Ramës, Blendi Klosi drejt postit të zëvendës kryeministrit dhe drejtuesit të qarkut të Tiranës. Dik Nuri largohet nga Elbasani, Blendi Çuçi shkon në Fier. Ja çfarë pritet të ndodh brenda Partisë Socialiste. Pensionistët do të marrin më pak lekë se vitin e kaluar. Ja çfarë do të ndodh në tetor. Eksperti ekonomist Fatos Çoçoli nxjerr detajet e fundit. Tjetër rritje pagash për mjekët dhe infermierët. Ja kush përfiton dhe kur pritet të ndodh. Skandalet e Belinda Ballukut nuk kanë fund. Kontrolli i lartë i shtetit zbulon dëmin financiar që u bëri xhepave të shqiptarëve. Si u përjashtuan nga tenderi 5 kompani, dyshimet për garë të manipuluar. 4 koncesionet në shëndetësi që masakruan taksat e shqiptarëve, nga faturat fiktive të Vilmanushit të investimet fantazëm të Klodiana Lebeut, ja 4 dosjet në tavolinën e spakut të strukturës përsashme antikorupcion që pritet të shpërthejnë qelbin e korupcionit. Pazari Rama Berisha, nga kullat në qendër të Tiranës, grabitja trojeve në të gjithë Shqiprinë, të asgjësimi strukturës përsashme antikorupcion dhe reformës në drejtësi. Rama dhe Berisha janë kërcënim për strukturën e përsashme antikorupcion, vendimi apelit për vullën e Partisë Demokratike, vijimi pazari që ka nisur me amnistin dhe blokimin e reformës zgjedhore. Luzim Basha zbart kulisat dhe paralajmëron surpriza. Nga Sami Dake, botoshkrimi zotrin, përcektojnë qartë Dodonën që pretendoni në dëshnicë, pasi Dodona nën ndodhet në kamnikun neolitik. Replik me kujtim Matelin dhe Gëzim Vodën. Nga Ali Beqo, botoshkrimi daldisja të korruptuarve, nga frika e shpatës së SPAK, të strukturës përsashme antikorupcion. Daldisja të korruptuarve nga frika e shpatës së SPAK është një aspekt i rëndësishëm i diskutimit rreth drejtësisë në Shqipëri. Për të përballur këtë sfidë, është e rëndësishme për strukturën e posaçme antikorrupsion të mbaj pavarësinë e tij dhe të sigurojë mbështetje të mjaftueshme ligjore dhe institucionale për të kryer detyrën në mënyrë efektive dhe pa presione të padrejta. Nga Ylli Meçe, botoshkrimi Lufta e Vlorës dhe kryengritja e arditëve, guximtarëve. Ndodhi ajo që duhet të ndodhte. Ata trima dhe guximtar të zgjedhur të rinj një bitë të popullit italian, arditët, do të ktheheshin kundër pushtimit imperialist të Italisë dhe do të refuzonin të shkonin në këtë luftë e cila shkaktonte gjakderdhje për të dy popujt. Nga Tomor Shasho, botohet shkrimi provimet ball për ball mësues nxënës apo me kuice. Puna matet me rezultatet e arritura në lëndën mësimore nëpërmjet njohurive të nxënësve dhe jo duke bërë propagandën e partisë me sa vota siguroi mësuesi, duke kërkuar nga nxënësi që prindi të votojë për partinë e mësuesit apo drejtorit të shkollës. Jam për provimet ball për ball nxënës dhe mësues. Paraja fluturon jo vetëm tezën e provimit, por dhe ata që hartojnë të tezë, e shembujt nuk kanë munguar, shkruan Tomor Shasho në faqet e gazetës Sot. Në rubrikën Rajon dhe Botë të kësaj gazete, vijojnë titujt e tjerë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian shtrëngojnë lakun rreth Kosovës dhe Serbisë. Përballja Kurti Vučić rikthehet në Bruksel me 26 qershor. Ja detajet nga plani i ndërkombëtarëve. Në fund Beogradi do detyrohet të njohë Prishtinën si shtet të pavarur. Përmbysen sondazhet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Biden kalon e përsi ndaj Trump. Çfarë është muri blu që mund të siguroj fitoren presidentit? Ja shtetet ku do të vuloset rezultati zgjedhjeve të nëntorit. Aleanca e Ferit por riaktivizohet. Pakti Moskë-Pjenjan alarmon perëndimin. Zbulohet edhe një pazar i fshehtë me Kinën. Ja dhurata luksoze e Rusisë për Kinën që ka ndezur sirenat e alarmit në Evropë. Kthese dyfisht në Bruksel. Zgjidhet pasardhësi Stoltenberg. Kush është kreu i ri i NATO-s dhe pse do të jetë një makt i ri për Rusinë? Janë titujt e faqes së parë të gazetës Sot. Gazeta Shqiptare në faqen e parë sjell titujt Korrupsioni. Zyrtari i Shtetit Bashkuar të Amerikës takon Dumanin për kraje për drejtësinë. Koordinatori special Richard Nephew me përfaqësuesit të institucioneve në Tiranë. Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian, më shumë rezultate në luftën kundër krimit dhe korrupsionit. Catherine Hammond, sundimi i ligjit nis së pari nga llogaridhënia. Hapet qendra Nadal, Rama, do të mësojmë fëmijëve rëndësinë të jenë profesionistë.
Kryeministri takon tenistin e njohur. Qendra do të ketë 12 fusha tenisi, 6 fusha padel, një fushë multisportive dhe një palestër. Burri ju vra në kompaninë Alp Petrol, qytetarja për Veting, si më përzuri Belinda Balluku. News 24, saga e vuajtjeve të Mamudije Premçit për legalizimin e banesës. Divorcohem nga Monika, Ilir Meta, kam njoftuar edhe djalin tim Besarin, i jam drejtuar gjykatës, ndarje për shkak të qëndrimeve për SPAK, për strukturën e posaçme antikorrupsion. Nga Artur Ajazi, bëtojt shkrimi pas kanë pritur vendimin e vullës, në të shkrim ndër të tjera thuhet, qëndrimi Berishës si kryetar partije në fushatën e ardhshme elektorale për zgjedhjet e 2025-s, rezikon të çojë Partinë Demokratike në një humbje spektakolare, pasi ka shumë faktor kundër. Aktualisht po shihen me kujdes shumë opsione, ku nuk përjashtohet postimi Berishës si kryetar nderi dhe marrja e partisë nga Argita ose Flamur Noka, deri në mbarim të zgjedhjeve të reja parlamentare, shkruan Artur Ajazi në faqet e Gazetës Shqiptare. Nga Skënder Minxhozi, bëtojt shkrimi në partin Kish nuk ka vend për gjykata britanike. Sali Berisha e ka zbritur luftën e tij politike në konturët e rrugicës së vogël ku jeton. I mjaftojnë pak klaker, Duart Rokitës, që i Duart Rokasin fjalime çdo natë. I mjafton edhe fakti që vullën e Partisë Demokratike në xhep, punë e madhe se ka dhe vullën non grata në xhepin tjetër. Shkruan Skënder Minxhozi në faqet e Gazetës Shqiptare. Në faqen e parë të kësaj gazete vijojnë titujt e tjerë: Hetimi, projekti inovativ, Agjencia Birn, struktura e posaçme antikorrupsion zbulon lidhjen e ministrit të mbrojtjes me dyshen Zoto Mërtiri. Takimi, krimi organizuar nuk ka nevojë për dokumente dhe burokraci. Balla, duhet të rritur shpejtësia kundër veprimit. Sezoni turistik, urdhri prerë policisë së shtetit, pushimet e efektivëve anullohen deri më 15 shtator. Ishtë për ndjekurit, lista re me emrat e 15.000 përfituesve, dokumentet janë titujt në faqen e parë të Gazetës Shqiptare. Gazeta Panorama Sport, Mana e karikon kuqezin, Hoxha, kalojmë me 4 pik. Sulmues si beson të mrekullia, bëjmë historin me Spanjën, të shënoj kush të doj. Shkëlqeo me Kroatët si zëvëndësues, flet 25 vjeçari, japim gjithçka. Spanja thyen Italinë, ja shanset e Shqipërisë për të kualifikuar. Autogoli i Kalafiorit u jep fitoren Iberikëve që sigurojnë vendin e parë në grup dhe kanë luksin të luajnë për qef me Kuqezinë. UEFA hap hetim për Federatën Shqiptare të Futbollit të Dakun, sulmuesi kërkon falje. Një opinion nga Besnik Dizdari mban titullin Oh Shqipëri. Nga Eduard Zaloshnja, vëzhgim, analizë statistikore e dy ndeshjeve të para në grup. Kryendeshja e grupit D, Holanda për Befasin, Franca me dilemën Mbappé. Barazimi, shfryhet Anglia, Kane nuk mjafton kundër danezve. Me sfurshori Kroos, Gjermania super, kemi kaluar vetë vetën. Trajneri Inzaghi shtyn firmën, do rritje roge tek Interi. Mercato, jo vetëm Zirkzen, Milani, Joshe dhe Vlajnë. Mercato Kuqezi, Napoli tenton Ramadanin, Asani drejt Spanjës. Partizani zbut Afrikanët, Tirana do sulmues, Maget, Binsuka, Sembene dhe Mensa qëtësoj shehin, Bardeblut me ofensivën Bosh. Shkodranët, Vlaznias postohet në Bosnje, Eral Qinari i driblon, janë tituj në faqen e parë të gazetës Panorama Sport dhe kemi lezuar kështu të gjithë tituj të faqeve të para të gazetave që kanë mbritur në studion tonë këtë mëngjes. Dhe tani si gjithmonë njoftoj në numrin e telefonit 0245 620-601 për të sjellë këtu gjithçka që gjykojmë të rëndësishme në këndvështrimin qytetar. Pa më parë do ftoj regjin të transmetoj një blok informacionesh të tjera dhe rikthehemi pastaj sërish së bashku në studio.